po nuk e di nëse jeni dhe ju që po na ndiqni nga shtëpit për lojën tuaj të preferuar televizive, Të Panjori. Ja ku jemi në një tjetër të diel për të zbuluar 8 identitete dhe si gjithmonë kemi një konkurent i cili quhet Renato Bregu. Mirë se na erdhe. Mirë se gjeta. Mirë se na erdhe. Si jem në emisionin Të Panjorit me këtë publik mrekullueshëm. Shpresoj kaloj mirë të gjejmë sa më shumë. Renato është 31 vjeç, është i martuar, ka një vajzë 18 muajshe me emrin Reila. Po. Ka mbaruar studimet në financë kontabilitet në Universitetin e Tiranës, aktualisht punon në Bashkinë e Divjakës. Atëre, më lejo që të prezentoj me identitetet e sotme, e kurishtar? Pa tjetër. Edhe ne jemi. Atëre, sot në studio, në ka ardhur një vullnetar apo vullnetare të korpusi pastrimi vendit. Kemi një valtar apo një valtare në një ansambl, do t'a spjegojmë më vonë. Dikush ka shpikur një elektrik dore. Kemi një volejbolist apo volejboliste. Një maskot në ka ardhur. Dikush bën spektakl me akullore speciale. Dikush ka operuar një nishan në fytyr. Dhe në fund kemi dhe presidentin apo presidentin e Napoli Club Tirana. Mjaft interesante, do përpiqemi të gjejmë një nga një. Okej. Atëre, ftoj Të Panjorit të kthehen nga ne. Mes Të Panjorëve kemi dhe një të njohur. Pa tjetër, kemi Redon Makashi, një figurë mjaft e njohur e muzikës. Redon Makashi, Redi, përshëndetje, mirë se na erdhe. Është një kënaqësi nga ana ime të jem dhe të kem praninë e Redon Makashit, pasi përpara se ti thoja gjysmë mëstime më të mirë të dua shumë. Dëgjoja himnin, do në këngën e Redonit, se do t'i them asaj ishte si një frymëzim dhe një shtys që unë i thëtë mos kisha emocion. Falinderit. Kënaqësi. Redi, mirë se na erdhe. Falinderit. Ti e ke ndjekur në çiklojnë tonë ndo njerë? E ke parë? E kam parë, po. I ke gjetur identitetet, gjeja, po? Disa erë, po, disa erë, jo. Është pak e vështirë si loj, po. Është pak e vështirë. Po ti si e me gjetjen e identiteteve nga shtëpia? Ka identitete që gjenë dhe në letë, ka që nuk i gjenë. Do provojmë, do mundohemi të gjejmë sa më shumë. Ndërkohë të rëndësishme janë pasaportat e tyre, sepse mbajnë para dhe ato kanë 200, 300, 500, 700, 800, 1.000, 2.500 dhe 4.000 euro. Shpesoj. Dhe kur mbrihet në fund, është dhe i afërmi apo e afërmja misterioze, ta shohim pak sot çfarë kemi. Përshëndetje. Si të duket? Mund të jetë motra ose nëna e dikujt prej konkurrentëve tan. Pra kemi një zonjë apo zonjush, do ta zbulojmë në fund. Bukur, unë të kujtoj ndihmat, ke 5 ndihma. Ke 2 takime nga afër, ke edhe 3 ndihma me nga 3 të dhëna, ku ti do të gjesh identitetet e tyre. Pra, vetëm një prej tyre lidhet me identitetin, por të ndihmon për të gjetur identitetet e tyre. Dhe le të fillojmë më njëherë me Të Panjorën numër 1. Mirë se vjen. Mirë se ju gjeta. Okej. Të lutem, prezentohu. Unë jam Beolda Meda, vinë nga qyteti Korç dhe jam 19 vjeç. Një korçarkë. Atëhere, Olta? Beolda. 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 Vullnetar, korpus pastrimi, vullnetare, mund të jetë. Është një ndër alternativët që mund të jetë. Valtare në ansambl, gjithashtu mund të jetë. Ka shpiku një elektrik dore, nuk besoj. Nuk besoj për shkak të moshës. Shkon me intuit. Me intuit, nuk e mendoj të kjo alternativë. Të rejatë sot nuk shpikin gjë si pas të jetë. Jo. Kej në moshën 18 vjeç. Okej. Volejboliste, pa tjetër mund të jetë. Maskot, nuk mendoj. Mendoj të jetë një nga djemët. Kam intuitën që më të shonë. Mund të jetë një nga djemët. Okej. Këti pëse. Spektakl me akullore speciale.
duke e mendoj operuar një nishan në fytyrë. Këtë mund ta ketë kushdo. Këtë mund ta ketë kushdo, por të shohim mbase përdorim dhe një ndonjë nga ndihmat. Mund të jetë presidente Napoli Club Albania? Nuk e mendoj, nuk e mendoj. Atëherë më tepër jam tek vullnetar korpus, vullnetare korpus pastrimit. Aha. Voleyboliste. Po. Ta provojmë. Atëherë mendoj që është vullnetari në korpusin e pastrimit. E konfirmon? Publiku. Publiku, edhe publiku ka dilemat e veta. E konfirmoj. E konfirmon. Renato konfirmon. Dhe filloj me 800 euro. Pe Olta, për 800 euro, jeni ju vullnetare në korpusin e pastrimit të vendit, po apo jo? Nuk është, kthehet në vendin e saj dhe presim të panjohurin me numrin 2. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. My name is Abdullah. 38 years old. I am from Turkey. Abdullah. Kemi Abdullah, 38 vjeç, vjen nga Turqia. Vjen nga Turqia. Atëherë marrim me radhë alternativat. Po. Vullnetar në korpus pastrimi mund të jetë. Mund të jetë. Valltar në ansambël nuk e mendoj. Ka shpikur një elektrik dore. Te kjo jam më shumë. Te alternativat, voleybolist nuk e mendoj, maskot jo, spektakl me akullore speciale, është diçka që luhet shpesh në Turqi, e kam parë në rrjetet sociale që është e mundshme, operuar në një nishanë të fytyrë jo, dhe fundit nuk e mendoj. Atëherë. Mes alternativës ka shpikur një elektrik dore dhe spektakl me akullore speciale. Okej. Mund të kërkoj një ndër ndihmat? Pa tjetër, me tre të dhëna. Me tre të dhëna. Okej. Ndihmat me tre të dhëna. Bajena, dorë. Mbaje në dorë të dhëna. Vazhdo. Tjetër. Ben 6 ay önce geldim. Arnavut'la Tirana. Okay, ka 6 muaj që ka ardhur në Shqipëri. Arnavut, bir kadınla evlenmek istiyorum. Ka përshtypjen që ta do të martohet me një vajzë shqiptare. Shumë mirë. Mbaje në dorë. Mbaje në dorë. Mendoj që është ka shpikur një elektrik dore dhe e konfirmoj. E konfirmon. Publiku është sepse është edhe spektakl me akullore speciale që diçka që mbahet në dorë, por edhe elektriku i dorës që mbahet në dorë. Mendoj te elektriku i dorës dhe konfirmoj profundisht. E konfirmoj. E konfirmoj. Një mijë euro. Për 1.000 euro, Abdullah, jeni ju ai që ka shpikur një elektrik dore, po apo jo? Jok.
Abdullah i shkon në vendin e ti dhe vjen i panjori me numrin 3. Miku ym. Okay. Ju lutem prezentoni. Redon Fitim Akashi. Okay. Moshën do ta them se s'bën? Jo, nuk ka nevojë. Apo ta them? Jo. Po 32. E po mirë. Ta ulë shumë. Jemi ke 52. Okay. Muzikant. Dhe vjen nga Tirana. Okay. Atëherë. Ku je me Redonin? Me Redonin ndër alternativat jam tek e fundit që mund të jetë president i Napoli Club Albania. Dhe te alternativa e para fundit që ka operuar një nishan në fytyrë. Një ndër këto dyja jam më tepër, po mund të përdor një ndim takimin nga afër. Patjetër. Me këtë rast dhe takoj Redonin. E sa shoha, nuk është se dalohet. Por, them, kjo duhet jetë alternativa e sa. Ka bërë një nishan në fytyrë, ka operuar, e ka hequr. Ta konfirmojnë. E konfirmojnë? Po. Okej. Urdhërojnë. I panjohuri i njohur me numrin 3 konfirmohet nga konkurrenti ynë. Mendoj që ka operuar një nishan në fytyrë dhe e konfirmoi. Se 4000 euro. 4000 euro vlen nishani i këngëtarit ton. Kanta autorit Redon Makashi, cilë do të pyesi me njerë. Red, për 4.000 euro. E kja operuar një nishan? Jo. Jo. Kjo ishte goditje, thot. Kjo ishte goditje, por... Po s'ke fajë se gjithë artistët bëjnë dërhyrë në fytyrë. Doshtë kjo. Cilë që aftë Red, unë jam i lumtur se do t'jemi bashkë deri në fund, kështu që Red i kthehet në fundin e tij. Dhe vjene panjora me numërin 4. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Jam Esli Rama, 21 vjeçe, vim nga Durrësi. Esli. Atëherë, ku jam Esli, 21 vjeç nga Durrësi. Atëherë vullnetare e korpus pastrimi mund të jetë. Aha. Valltare e asamblit nuk e mendoj, ka shpikur një elektrik dore, nuk e mendoj. Voleybolliste gjithashtu jo. Maskot, nuk e mendoj maskot. Spektakl me akullore speciale mendoj se ishe Abdullahi që ma dojji alternativën. Operuar një nishan në fytyrë është e mundshme. Dhe presidente Napoli Club Albania, nuk e mendoj. Atëherë jam prap tek nishani në fytyrë që prap do duhet takimi nga afër, se ke dy, kështu që po se shfrytëzove për nishanin, ku do ta shfrytëzosh? Ta shfrytëzojmë. Prap do shkosh ta shikosh. Okej. Okay. Jo. Nuk ka. Atëherë jemi në disë... Do indikacion. Po. Mund të kthehemi dhe të shohim se në cilat alternativa do të shkosh. Por nga ana tjetër, të kujtoj që ke edhe dy ndihma me tre të dhëna.
Atëherë provojmë nishanin në fytyrë. Po dëgjojmë publikun. Do dëgjosh publikun. Do dëgjojmë. Ti e pe me vëmendje, nuk pe asnjë shenjë? Pash. Nuk është pa shenjë, më tepër. Do dëgjojmë publikun. Do dëgjosh publikun. Dhe është operuar në një nishan në fytyrë, për një nishan në fytyrë. Okej. E konfirmoj. €300. Esli, për €300. Jeti ajo që ke operuar nishanin në hund dhe sikur e pash nga ne majt apo gaboje? I geron pikës. Yes, so I'm modern Esli. Ja, kur Esli ka operuar një nishan, ne do të qemi së bashku. Në fund dhe vjeni pa njëri me numrin 5. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Gjeri, 25 vjeç nga Tirana. Kemi Gjerin, 25 vjeç nga Tirana, ke €300. Tash më fillon në ngrohet qik gjepi. Atyre, Gjeri, jam i dis, kam dovenë dy alternativa që mund tjetë. Ka shpikur një elektrik dore. Dhe? Maskota edhe maskota është e mundshme që tjetë, spektakl me aktore heqim dhe presidenti Napoli Club Albania. Atere, duke parë dhe alternativat e tjera, president i Napoli Club Albania. Jo, për nga mosha se i shoh që konkurentët janë të rinë në moshë, dhe president... Nëse nuk do ishte Gjeri, kush do ishte tjetër? Eltoni. Nuk kemi Eltoni këtu. Ma falë, Redoni. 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 Pra, o Gjeri o Redoni. O Gjeri o Redoni. Presidenti i Napoli Club Albania. Atëherë do të rrezikojmë. President i Napoli Club Albania. E konfirmon? Jo, ndimat nuk do ta konsumojnë. Pra nuk do të konsumojnë ndimat. Ndimën jo. Renato, kështu që mos insistoni më publiku. Po. Do shta mund të jetë dhe ka shpiku një elektrik dore, sepse mund të ketë mbaruar një shkollë për inxhinieri dhe ka arritur ta shpik. Atëherë marrim një ndim, ta gjejmë publikun. Do të dëgjosh po. Le ta harxojmë edhe një ndim. Urdhëroni. Më pëlqen ngjyra e verdhë. Aha. Kam një shtëpi të madhe. Aha. Ti kur pasion, sot mburëm e të. Ti kur pasion, sot mburët me të. Vendosim alternativën e fundit, president i Napoli Club Albania. Okej. 500 €. U bën 800 €. Gjeri. Vërtet kemi ne sot këtu presidentin e Napoli Club Albania. Po, është e vërtet. Shohim foton e Gjerit. Gjeri, po, ç'ne me Napolin, na trego pak. Atëherë, një nga idhujt e mi më të madh, si gjithmonë dhe familja ime, Diego Armando Maradona dhe një histori shumë e madhe familja. Aha. Napoli për mua është një pasion, një histori më vete, kështu që
sot e kësaj ditë mburrem me të, pasi nga 2019 ai jemi zyrtarisht nga klubi zyrtar i Napolit. Bravo. Faleminderit. Do të shihemi së bashku në fund, mund të shkosh dhe vjeni pa njëri me numrin 6. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Përshëndetje, unë jam Erzo Avdia, 28 vjeç, vim nga Torpoja. Atëherë, egzoni vullnetari korpusit pastrimit nuk e mendoj. Pse? Nuk e mendoj sepse duke kaluar alternativat më tepër më çon tek Redoni, ajo e para, nuk e di pse. Valtar ose valtare ansambl. Valtar po shoh dhe vajzën me kostume popullore që më lë të dyshoj. Ka shpikur një elektrik dore, mund të jetë. Mund të jetë. Volejbolist. Mund të jetë, po më tepër jam tek numri 8, tek djalim i numrit 8. Maskot. Edhe është e mund. Spektakl me akullore speciale e heqim. Ja ke lënë Abdullah. Le kemi lënë Abdullah. Okej. Atëherë midis valtar dhe ka shpikur një elektrik dore. Atëherë mendoj që ka shpikur një elektrik dore. E konfirmon? Për nga mosha krahasim me konkurrentët, mendoj që po. Mendoj që po. Dhe konfirmoj. €2500 dhe papritura. €3300. Publiku çfarë mendon? Çfarë thoni? E ka gjetur. Çfarë thot publiku? Maskot. Tjetër? Valtar. Tjetër? Okej. Okay. Atëre, publiku e dha mendimin e vet. Renato e tha. Ose 0 ose €3300. Dhe un ka ardhur momenti të pyes Egzonin. Egzon, jeni ju ai që ka shpikur një elektrik dore për €3300 apo do më lësh të bëj pak publicitet? Jam me Egzonin. €3300 për elektrikun e dorës dhe kemi Renaton i cili po pret se që nga ky moment nuk ka më të papritura dhe vetëm do të shtojnë lekët dhe kanë mbetur dhe 700 dhe €200 të tjera. Mezi presim përgjigjen. E ke shpikur ti elektrikun e dorës po apo jo? Vjen keq, nuk është e vërtet. A? Egzoni ka cilësit për qënë tek të gjitha alternativat. Kështu që nuk ishte ndonjë gati. Fix, më kujtove Gidin nga jave kaluar. E njëta gjë ndodhi dhe me të. Egzon mund të kthesh në vendin tënd dhe vjen pa njohura me numrin 7. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Përshëndetje, jam Klea Hoxha, jam 18 vjeç dhe vim nga Tirana. Klea, 18 vjeç. Shiko, ke 700 dhe €200, nuk janë pak, ke edhe një nga ndihmat me tre të dhënat që mund ta shfrytëzosh ose tani ose pastaj, kështu që besoj që disa nga parat do t'i marrësh. Shpresoj. Klea, 18 vjeç nga Tirana, cili është identiteti i saj? Atë fillojmë pak nga pak. Mund të jetë vullnetare e korpus pastrimi. Valtarin sapo nuk e gjetëm, numrin 6.
ka shpiku një elektrik dore nuk besoj. Volejboliste mund të jetë. Maskot mund të jetë. Të fundit jo, se kemi Abdullahin. Tani, ndihmën do ta shfrytëzosh këtu apo tek i fundit? Jo, do ta shfrytëzoj tek numri 8. Tek numri 8. Do ecim me intuit dhe ecim tek vullnetare në korpus pastrimit. Publiku çfarë thot? Ecim dhe me publiku thot Bieri. E konfirmon. E konfirmon. 700 euro. Lea. Për 700 euro, a jeti vullnetare e organizatës Korpus i Pastrimit të Vendit? Po, jam. Hey! 700 euro për Renatën, më në fund, Klea më trego pak. Nga ka njësur kjo pasion dhe ku pastroni, ku shkoni, si sensibilizoni? Atërë që e vogël e kam pasur pasion të jem një vullnetare në vendin tim, dhe jo vetëm në korpusin e pastrimit, por dhe në shumë organizatat të tjera, pastrojnë plajet të cilat me kalimin e viteve, sa vazhdojnë dhe ndoten, dhe ne përpishemi të sensibilizojmë jo vetëm të rinjt, por edhe këdo që ne nashe dhe në ndimantë. Faleminderit, të ato shemi në fund, sepse kemi edhe të panjorin me numrin 8. Mirë se vjen. Mund të prezentoheni? Jam Kleoni, jam 17 vjeç, vim nga Tirana. Kleoni, 17 vjeç nga Tirana. Dhe unë jam i sigur që me njerëti do thuash të rendimat. Tre të dhënat. Normali që do t'i shfrytëzojmë vendimat, por si fillim të krijojmë një logjikë se po pse jo. Unë valltar mund të jetë. Po. Ka shpikur një elektrik dore nuk mendoj. Volejbollist patjetër që mund të jetë, për nga fiziku. Maskot edhe mund të jetë. Aha. Midis valltarit dhe volejbollistit, gjithsesi do shfrytëzojmë ndihmën e fundit. Po. Atëre, Kleon, tre të dhënat e tua. Bum këtu, bum atje, njerëzit kënaqen. Puna ishi shishaboj. Njerëzit më kanë qef për buzët e trasha. Oh! Të ndima i parë ishte... Bum këtu e bum atje, njerëzit kënaqen. Valtar në ansambl, e konfirmoj. Bum, këtu e bum atje 200 euro, për 900 euro, Kleon. A jeti valtari në ansamblin që ke përfaqësuar Shqiprin 6 herë jashtë shtetit? Për pak thashtë se do umbisje, për po, unë jam. Yeah! Shojmë foton e Kleonin. O Kleon, po nga të ka njësur ky pasion edhe ty? Fillimisht e kam pas njësur me një profesor në piano, pas të kalova e pashtë që kam si pasion edhe valzimin dhe vazhdova, dhe e sa përfundova duke përfarësuar Shqiprin jashtë të vendit. Jam shumë i lumtur. Atere, Kleon, ti mund të kthesh në vendin tënë, sepse kemi jeshile, ndërko, shkojmë tek numri 6. Egzoni, si pas teje, cili është identiteti Egzoni që do të zbulojmë tani? Atere maskot besoj. Besoj si maskot. Egzoni e maskot? Po, ja. Është maskot, Egzoni. Shojmë foton e Egzonin. Ja, dhe Egzoni. Egzoni, cili është personazhi më i dashur për ty? Spider-Mani. Vim të kredoni. Redonit i mbetet? Ajo ngelet, ka shpikur elektrikore. E vërtet, Redon? E vërtet. Ma trego pak historinë, si ka ndodhur? Komshiu im që kemi qenë moshatar,
I gati e soli një elektrik dora. Edhe unë që se kisha mundësi me pasur, filloj të më punon të fantazije si ta shpika. Po flasim shumë kohë, kemi qënë fëmija, kemi qënë të vegjër. E qartë? Gjyshi im kishe një biciklet. Aha. Dhe më vajti mendja hoqa të ke pasur që janë me dinamo që qart poçim përpara. Po po po. Ja hoqa vetëm pjesën brenda dhe ja përshtata një elementi tjetër që ishin disa si një hing që mblidhte telat. Aha. Dhe përshtata atë elektri atë pjesën përpara të ndriçuesit. Po. Futa dy bateri të vogla. Aha. Dhe në fund fare që bënte përshtat që të ndizë dhe mos të fike ishte një kanë qenë dikur aspirinat ku kanë pasur një kutitë të vogël jo kështu atë e mbajmë ato kutitë vogla jeshile brava po dhe ajo ishte pak më e vogël se kjo pjesa e gypit të aha i përshtatja atë dhe në kohën që rrotulloja unë që e shtrëngojnë çka më thon dizel llampa e elektrikut dhe u shpiti elektrik Po që të ikte gjithë kjo, që mos merë vesh me një letër varaku e mbërsova të gjithë dhe duke si një elektrik dore originale e të ka. Okej. Numri një, atëre, me orita, më thuaj pak, citi është identitet të jytë? Voleybolliste. Pa tjetër. Kur luan ti? Tani për momente kam marrë në Tiranë dhe kam ndërprerë, por kam luajtur në Korçë. Shohim foton e saj. Ja, dhe voleybolistja jon, dhe është momenti që me zi kam pritur. Abdullah, eja pak i dashur. Eja pak, eja. Dea, eja këtu. Eja, Dea, eja. Eja, eja. Se ti nuk duke shqish që të pëlqen akulloret, hajde. Nuk të lejojt hash akullore? Po kush ta që do hash? Qisha, si që këtë e mos taj? Si? Di këtë e mos taj? Ja të shohem. Ja, po nuk hikë jo për sëngre. Nuk do ikësh për sëngre. Si do në përshëndetit? Si e do akullore? Shiko si kemi akullore, e ke akullore të bardh. E ke të bardh. Prit, thot. Abdullaj punon të fenomen Albania. Fenomen Albania që është kudo. Me akullore në vëndet më pikante që ka Tirana dhe Abdullaj bën një spektakët për mbiti gjitha është cilësia akullores kështu që kudo ku shikon një fenomen Albania ju urdhro shikon qik merni akullore dhe tek pedonalia e keni shikoj pak si do chocolate e keme çokolat e keme qumësht me kiwi jo kiwi blueberry është blueberry blue Si e do, Dea? Dea, do këtu. Me çokolat. Me çokolat. Çokolat. Hajde! Forcam! Hop, Abdullah, hama kulloren, forca. Oh. Hajde da, hop. Hopa da. Hopa da. Mami. Të bëf të mirë, të bëf të mirë.
Faleminderit shumë, Abdullah. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Asgjo. Okej, mund të shkoj, Abdullah, në vendin e ti. Agulloria e mrekullueshme. Abdullah, fantastik. Ftojmë të banjorit të vinë dhe të zënë vendet e tyre. Ndërkohë, Samir Shoh, që që ka vendosur dhe piano për Edon Makasin. Ja dhe Red Makashi bëhet gati dhe ne do të shijojmë këngën Ekziston. Sytë e mi të këtë përtoj Se as kusht tjetër s'mun të shoh Qfaru në sytë tu daloj Në ma mungon në enigma ime Ti si qeli pa më ndroj Shpëroni si vëmi e më largohesh Dhe kur këthejnë se bënduar Më dorzohesh Ekzistoje Ti të kutë do moment Ekzistoje Mbush zemrën plot. Redi, a teksa dëgjon këngën, muzikën, zërin tënd, është e pamundur që të mos ëndërrosh. Dhe në ç'kuptim, secili ka ëndrat e veta. Unë ndroj për shembull këngën magjike 2024, një këngë si kjo nga Redon Makashi. Sa i lumtur do isha.
Dhe ndiçka është kujtimi më i bukur i këngës magjike të 2011-s. Aha. Është një nga kujtimet që nuk harrohet kur dhe do mbetet e pashkryshme. Po më ka bërë diçka të keqe. Pse? Sepse kam frikë të marr prapë pjesë tek këngë magjike. Ah, shikoj, ka një gjë që shpesh herë artistët thonë, jo se është problemi i garës. Për emra si ty, gara, ti ke fituar garën e jetës, ke fituar garën me publikun, ke fituar çdo garë të mundshme dhe emra si ty janë vetëm kontribute. Është kënaqësi, gjithë si gjithmonë të undohem për të marrë pjesë, nuk i diet, mund të jem në një pjesë e një puntate të tillë të këngës. Unë të braftesën në vitin 2024, sepse ky vit është pushim. Je i ftuar me gjithë dashurinë, jo timen, po të kolegëve, të stafit dhe të publikut. Faleminderit. Nuk kam arruar që ke 900 euro. E di. Po do t'i shpëtojmë me afër me misterion. Vjen zonja. Si të duket? Si fillim është, mendoj që është nëna e dikujt, mm-hmm. prej konkurentëve. Më ngjason me numrin 4. Mm-hmm. Ti shohim një nga një, edhe më jep përshtypjen, po, cila është e para që të vjen, me këtë apo me këtë apo me këtë? Po. Fillojmë nga numri 1. Atëherë për numrin 1 nuk mendoj që është nëna e numrit 1. Vazhdojmë me Abdullahun. Abdullah, me eliminove 4.000 euro. Hmm. Dhe nuk mendoj që është nëna e Abdullahit. Po, me Redonin, mendoj që ka ndonjë afërsi. Nuk e mendoj që të jetë motra ose familjare e Redonit. Vazhdojmë me numrin 4. Tek numri 4, ngjashmëria është shumë e madhe. Besoj se është numri 4. Deri këtu jemi. Deri këtu jemi. Numri 5. Nuk mendoj, megjithëse mund të ketë tipare të përafërta, por nuk e mendoj që të jetë nëna e numrit 5. Numri 6. Kan tipare të ngjashme deri diku, por përsëri nuk jam tek numri 6. Numri 7. Tek numri 7 atëherë na bëri të dyshojmë edhe të një konkurent tjetër të radhës, mbas numrit. E fut edhe numrin 7. E fut edhe numrin 7. Po numri 8. Nuk mendoj të jetë numri 8. Atëherë jam midis numrit 4 dhe numrit 7, më tepër. Më tepër mes numrit 4 dhe numrit 7. Ti ose do shkosh në 1800 euro, ose unë do të them emrin e zonjës, sa vjeç është, dhe afërsin e gradës pra familjare që kam. Do të rezikosh, apo do të eqim step by step? Besoj se është nëna e dikujt. Nuk po, dua ta konsumoj të ndimën e parë. Të ndimën. Okej. Okay. Unë të njoftoj të gjitha hapat e lojës, është që ose ti e gjenë me njëherë dhe shkon në 1800 euro, ose më pas ti do të ecësh hap pas hapi dhe unë të heq 4 lojtarë nga loja. Atëherë do të ecim hap pas hapi, pasi kemi disa numra që dyshojmë që mund të jenë familjari. Shiko, duke i parë edhe një herë, cilat janë numrat që ti dyshon? Mendoj 4, numri 4. Po? Dhe numri 7. Nuk ke numrat të tjerë. Edhe numri 5 deri diku, po më tepër janë te numri 4 dhe numri 7. Ja ti shojmë numrat 4, 5 edhe 7. Më tepër janë tek vajzat, numri 4 dhe numri 7. Okej. Okay. Atëherë do t'i biesh njërin nga numrat për ta dyfishuar apo do ecim hap pas hapi? Ecim hap nga pas hapi për të qenë më të sigurt. Ma konfirmon? Patjetër që konfirmon. Okej. Okay.
Nëse ti do të mbash mend emrat e të gjithë të banjorëve, edhe mund të të ndihmojnë. Zonja quhet Miranda. Është 49 vjeç dhe është e vërtetë që është mamaja e një prej të banjorëve. 49 vjeç, atëherë prafërsisht të 17, 17 vjeç, 28 që mund të jetë e të treve, 25 mund të jetë i numrit 5. E numrit 4 nuk e di. Nuk e mbajnë më të moshën. Nuk e mbajnë më të moshën, po atëherë do përdorim ndihmën, do t'i përgjysmoj. Të fundit. Do të shkosh në 450 euro. 450. E konfirmon? E konfirmoj. Miranda. Unë e njoh kaq mirë, maman e Redon Makashit, sa nuk është zonja Miranda. Redi, të falenderoj shumë që ishe. Dhe më prit të pim një kafe së bashku. E përcjellim Redin me një super Duart Rokitje. Miranda nuk është as nëna e Abdullajt. Abdullah, bye bye, gule gule. Abdullah i shumë simpatik. Zonja Miranda nuk është nëna e numrit 4, e cila largohet. Mirupafshim. Dhe zonja Miranda nuk është as nëna e numrit 8, i cili largohet. Hoqëm disa dilema, po jo? Hoqëm disa... Ty hoqëm, të mirë. Tani, ku je? Shohim pak numrat një nga një, nuk nxitohemi që të fitojmë të 450 euro. Shohim gjashmërin me numrin një. Mund të jetë, si pas moshës e vajzës numrit një, mund të jetë vajza e zonjës Miranda, por nuk ka një gjashmëri. Dhe nuk mendoj që është. Shohim numrin 5. Edhe numri 5 nuk mendoj. Vazhdoj me numrin 6. Nuk mendoj që është nëna e numrit 6. Dhe numri 7. Numri 7 ka një gjashmëri më të madhe. Kam pak dyshim tek numri 5, po je mes dy numrave. Unë kam datindjen në datë 7 maj. Vërtet? Edhe unë e kam në 7. Dhe kam si numër fati numri 7. Edhe unë e kam numër fati numri 7. Tani pse të mos ta kemi? Ti në 7 maj, unë në 7 qershor. Numri 7. Ti do të marrësh lek. Unë dua t'i jap lek, se në fund fundit të klanit janë, si janë të mia. Po, kështu që më fal, çfarë numri the? Numri 7. E konfirmojmë numri 7. Si të duash. E konfirmojmë. Numri 7, shpresoj të jesh ti. Atëherë, zonja Miranda, nuk është nëna e numrit 1 që e përcjellim. Mirupafshim. Zonja Miranda nuk është as nëna e numrit 5. Dojmë numrin 6 dhe 7 të vim pra në nësëtyre. Ja ku janë të tre, dhe ti përsëri thua numri 7, apo ja? Besoj se numri 7 është që kanë gjashmëri më të madhe. Po tani që shikon dhe numrin 6? Kam pak më dyshje, po më tepër gjithsesi intuita dhe... Çfarë unë shikoj, më të shojnë tek numri 7. Atëherë ka ardhur momenti të pyesim zonjën Miranda. Zonjë Miranda, do t'i japim këto lekë sot apo jo? Është vajza jote ajo me numri 7 apo jo? We'll be right back.
Urime, 450 euro janë të tuat, Klea është vajza ime. Renato, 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 fiton, shojnë foto në nebi. Ia ku janë, në Piazza di Spagna, e njoha me njerë këtë vënd fantastik që nga pëlqenë, të shkojmë. Për që a fond ndërkohë dhe djalin që mund të adoptojnë, pëse jo, Exonin. Ndërkohë, keni një numër telefoni, bëhuni pjesë e rubrikës të panjohë. Unë kam shumë dëshirë që ne të takojmë i këtu, ju presi me shumë dashuri. Dhe deri të djelen e ardhshme, miru pafshim.